Me s'ka nevoj Albini me shkutoj në nejote? Da, qika. Se të pediatri... Bartoleta është shumë e mirë, pediatri. Mirë, këtë drejtë. Kur shumë që i pari, shti pop, në i kam shumë që kishë. Edhe do dhamë që... PDK-ja, LDK-ja, OK-ja, BG-ti... Ta shuar dhe anë edhe këtë, ne? Po, ju, si opozit, ju duhi mi... Jo mi shajtë pozitën, po mi njallë besimin për ma. Pajtojnë plëtsisht. Unë e folja për... Njerës, kërkesën kryesore, ta shumë jem edhe kritike shumë edhe për vetën tonë, edhe për partijin time, edhe për mu, edhe për njëren që shna e bojmë opozitën, sepse nuk mundemi na kritikuar me ne të kritiku pa pas një alternativë dhe me dalë me i thonë popullit. Hajde, s'për dilë një, rruhe edhe jua. Hajde, hajde na. A më do ka thalë një dukë e së vakti bu bo kreministro, na. A jo më keshë, kërbishtë alternativë. Bëtutën me folë, a dhe shtofin, bëtutu unë, më në daj papun jam, klubën burë, telefonin për burë, këtë bojnë show. Ki drejtë. A thuhët vlakja fjellë, nuk për, që ta shpërduhët, ku ta në zorë popli? Jo, të ratohën e mas një për vijone, keqë falla. Unë e kuptoj që, qërë kanë kalu 2 vjetë e gjysë, më ka një herë ne kemi prit hajtë, se popullë e ka dashtë, më zdo këtë për dëkë ne po dojmë me mbyllë gojën e kësaj qeverie, kemi votu gjithë shka për 2 vjetë e gjysë, besim kemi marë pjesë në të nga votime të parlament. Okej, bravo për ato. Po, edhe kemi prit një kohë që hajde zhvillohet diçka për 2 vjetë e gjysë në Kosovë. A një apethoni ju nëse ju dhe pju do këtë që ka dobe në aprinqë më Amerikanë, po shkoni me thoni ju Albini. Ne po i thoni për të pospon dë gjënë, ajte e orëvaja. A kinoni mjekë andofet? Po, qëfar mjekë e? Bartoleta është shumë e mirë, pediatër. E mirë, këtë drejtë. Unë mendoj për... Se i herë e mërët ndryshe, ju hao, po, baba mandrë shë bëdërë. Për do veprime, ka të drejtë. Së të përsem Bartoleta? Jo, Bartoleta është shumë interesant. Për që ato anative, naive, duhet pak mu konsultuat e pediatri. E ju vetë për dukes të cili doktor bjo që? Neve me nashu... Pestomatologi. Kur shumë që i pari, shti pop, në i kam shumë që kishë. Edhe do dhamë që... PDK-ja, LDK-ja, OK-ja, BG-ti... Ta shuar dhe anë edhe këtër, ne? Letuvjen, veç letë punojnë për Kosovën, besim. Veç pesë nga prishim Amerike, për Anglijë, për Blua, për Lishkantani. Veç letë punojnë për Kosovën, na që aty kemi me fondë. Edhe kë kryeministër që punojnë për Kosovën, këjtë mështetjen të unë po këshyri poplët një angrimë moralin për besë, për thëmë. Ka nevoj... Unë ishtu bëpas me thirë edhe psikologe, neuropsikiatra, gjithë shka duhet me thirë, se pishone poplë dhe është si nervoz, është dishyusha, po këptanë me nëzishpresin me ime shajnë Facebook. E vërtet, e vërtet, sepse i ka hup rruga dhe popullet, edhe ka nevoj me i orientu dikosht, edhe absolutisht që kem nevoj edhe opozita, edhe unë jam e bindon që këto veprime që i kemi ndërmarë, besim, s'kemi me nejë duar kryqë. Për ditë ma dujmë me dalë. S'kemi me nejë duar kryqë. Për ditë dujmë i bo një kanal komplet opozita me dalë me folë, jo kunder... Jo më kunder qeveris, me folë, kundu me tonë, me folë për shtetin e Kosovës, për interesin kom të artë të këti veni. Hajde po e lo qeverin. Njëj që këto që i folë adere tash nuk po i flasë. Asë po foli keqë për Albinin, asë për kryeministrat, asë kry interesi i qëti veni dhem i dhem se cilit dhe na foli veç për Kosovën. Se dhe na qëtu për plesim, se na mujmë me bua emisione ha-ha-ha, i tala-vahet, ta problemi, për gjektu se je i qëti veni më vla. Ty të falenderoj se nëse cilin emision me tëna profilet, që është tjene Kosovës e ki gjithmon kryesore. Më super për njonën, babën, lavin, motrën, shokt, që është tu duhet me folim na, gjithmon për Kosovës, sepse dhe me johën më vla.